Këto janë konë do marrinat tona. Unë jam për njëri për atyne që në disa raste kom boj, kom dhonë, se kom vetë kërkonin. Pse kanë ndodhë ato? Na jem konë shumë të mbyllun. Edhe atëherë na qikat mos pas gjetë farë mikut ose dikonin për me ta gjetë rrugën me e dhonë qikën, s'ka pas Facebook, s'ka pas internet, s'ka pas çarshi, s'ka pas këto tubime dasma, që po se këto nuk janë dasma, po tubime, edhe ajo qikë konë me mira kej dynjes, po s'ka ditë kurkush, mos pas thonë miku jam, që kjo qikë, qaj mikë ka një qikë që se ka kurkushin, atëherë na shi. A ka pas mrapametuni po të mdha, po a ke mujnë tryshe, se nuk ti e kishe thye ligjin familjar me pru mu pa djali me qikë edhe mu marrë vesh çka do të me bo. Për në atë kohë, o konë, s'ke muj tryshe. Për në qëtë kohë me dhonë ti qikën, për atë vetë, hiq e mos mu pa, njeri bon veç mu i çmendun. Se në Korçë grunin pa pjek ti ke marrë kashtë, nuk ke marrë bukë.